Kështë qëllë më të furt, ase asu si Gjergjele Zalia me nënë plagbre, kur të më ka fut granon, tha mi diskolmi. Vim, me të spira, me të boni të me zi, unë që ditë në ato që shumë pështoj zëti një gërith nuk e mëra. Rasti e Naser Ahmet Gjekaj, kur nuk ka rëj, kur e kom pas 3 metra, kë ka ro granota në rëva, 3-4 metra, kom pas që shumë të e qilë kështë, bandën rëvën për me hinë franë me lëftu, veç kë ka ro mitis rëvë granota. E ka gju sa atje, të rëllëgaret e veç në brek e kalon, veç në brek. Në plagë në shpinë, krejt gjak, s'ka pas me kom me shpinë, me tana veç në brek njerin e la. Veç moshkull më të furt, djallë më të furt, ase asua. Pile qa shpet jam shkua, i haram bë thamë për ishe. Se kom pas qef gjithmur njerit, ta dhe në me dalë krah, së do është gjallë djallë. Me veç të fjallë, që pe fulli, mës thasht të dhaj, a besë që të në Kosovë nuk rrjesh. Së do gjallë. Edhe, e kena morë me 4 shuk, mi qu, menturit ja ka dhonë Altin, kurse arres ishin ko shuk, ta në Gjermani, mentur Krasnicit, qysh ka thonë menturit, qashtu, adhe në është qaj rosti, po tani ku kanë qu menturin anej, tani unë jam merë me Nasirin, se në alloj, nuk për dinas me kaldu që kena aparitu edhe krejta të rosti që e ki. Edhe ka për me Nasirin, për gjallë 2 metra, gjallë Hirona, të e bojt në lejse, unë vike e rana, adhe në veç më breg krejt gjak shpinë atim. Kështë qëllë më të furt, ase asu si Gjergjele Zalia me nënë plagbre, që ashtu përmbës të e bojnë lese, i shkon një shpije kur nuk e arrej, e gurit, kështu, pili si kur ko i qetë në filmin Lazën Bejtës, po ko i qetë qasë shpije, që ashtu veç shkollëmin kështu. E për ja bëja ty në lene bre, këtë plagas në thash pak që të, thash se po më vje ranë, krejt gjak shpina, thash se janë dë jak në të ushtrisat, në qëtë, thit ja mërë, bilit ja qesat dhe në shpinjes kështu për. Edhe jam hi me mora t'jakne në mrena, ku i kina pas dhe qonë dhe jakne. Si jam hi mrena, ja kum gjitë qasoj jakne, që janë goja veç me qërëmit dhe pa plush. Kur të më ka fut granon, tha mi diskolmi. Vim, me të spira, me të boni të me zi, unë që ditë në ato që shumë pështoj zëti një gërith nuk e mëra. Pashat lëme në Allah, ku jam dollë me qatë jakne ty u shkun, sa që më isha qështu, me vetë Naser Ahmet Gjekaj me nënë plagë, për sërati ka kesh, ku më ka po ty u shkun, e se lëshesha jaknen. E jakna qitë për mi, e tani të bojtë në kasarën, të i quet. Ka jam këthy, peja tjeshit, u këtheva veç vetani. U dëvë këtë është talë më këthy. E posh hinen vesh gust, e posh një granon 10 metra që një që atje, e të uva që, po dojnë me bra. Edhe, thash i shko një lisi madhë, shumë i madhë e lisi, që ka është me thonë, thash hajtë vish këtë pjesën e gjyksit e pështaj. Që mos të më rëpë në gjëk, sa nështë. Veç vetën isha, 10 granota të anon, dhe pështeta për lisi, arma të që shkesh, po qëtë komën e harrua pak maknine. Koma më bon 2000 kila që thujnë. Së më isha me livrit, sa shtë zëtë e kesh krube dhe jo. Edhe më shkajnë sikte, thash që të ku me ro granota, hej gjës mejta, vetë menë në zëtë. O pashallojnë ku më ka shku menja, qatë, që sheqe zëtë qatë vena. Se të më ka ra që të vim, që të komën, kështë po malun për vene, kom pas një thikë që të, kështë të pushtë, kom pas që e thikë komën më ka pështu. Këtë plështë më punë a thika, me hekre, me melën, me krejt, që të nalë të plaguse, më gërën e granot, ku e kom këshyrë një plomë për mi kry, që shtë se u qkepa e granota, si kur sa këhicë kësit të mollë që e pret një 100 hera, rafsh 100 herë që ka të cupat, veç një plomë që të kom që lisi, fikal vetën, veç me zëtëna. Edhe për këshyri, thash me ymer, thash shaka në këtë kaka. Me pështu atë, më thonë, kur cara një gazetar spanjel, bile qa shpicit, të më ka qitë më tërë, thane anejnë, e shkova, veç nuk e di asë që këmë pështu, dhe më thonë, e donë të një mu njën e tjetër, që ata dështë ta me thonë, kur o ko rëzik, me drenice, me duka gjenë, e thonë njën e konë, si kur a mushe me rafetrome, me ata që janë konë pritë, që kanë bo njëni për tjetërën, ku dhe qena kona, gjithë mund këna bo njëni për tjetër. Edhe gjithë bojmë e kone uja. Se na jem shqiptarë, na jem gjak shqiptari. Na dhëtë me deshte, me ngrit njëni tjetërën. Ta një jetën.